qëndi një matri se sot këna me lu Fortnite dhe luja është Nick Kills. Nisë të pasem se shumë vita këni lip me bo video Fortnite edhe ti të shumë në fond edhe qëta është po është dujna më bogoti e lu kështu Matrixa rëzikova pak për shkua plazin se ta shta vëllë nani që lu a por po PlayStation ato më duke që ato dorsht më nis Pinajte rëzikova O, një nëse, o, që në të bëve O, full qivë të bëve Shola Matrixa së në këtë pingi Shkoja në të bëve në të të bëve Vesh një e pompë në të samë që në Dy pikë shilë dhe bëve Kam snajpe për tu dhe kam pak si në shta Se kam në bran Këto dhët me posh njerës Të gjishmja se përshpja Kërë e së dhe në të njëse Shkam në A, what? Dhëgët kërkës kërë plazën What? Matrix, a pish tujt ka orë dhe rejt dhe kërkush Ska orë dhe azon, ndërëpë Shka jam të po Këtë dhe nga me drupa e këmë mërë tani A, njëri Matrixa Matrixa, njëri, isho lajme se kanë pumpa E pumpe në kanë fërcu Pum, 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 pum. E valo në duhe më manë që kam në mund. Po... Qërë më të mësaj? O, një kill, yes! O, dhe një njëri e s'ke. O, dhe një obë. Po, Matrixa! O, s'pos në baterin dhe shtip të shtip të më shpejt Ka 450 euri vidova E po, më atë i që po dit lëmken Dit nuk do më dëmë I të shtip të më shpejt Mira më atë i kësa Vëq vazhdojnë Vëq është të dit me anjone Po s'ka posë nuk të të gjimë I me të mërë e lëtë që përë I të sisa në sërë në që bëllë të përë një një Sa shë në e plumë për e jorë Shëva a jorë O për më të mërë A, ja, që ku më bëjmë Që ku në që në bëjmë player? A, taj! Së në të isha që ke lëjtë, më shku super Aha Që më shku në bëjmë O, qëra Ora che pigliano adesso Invece dita proprio Guardate il colpo del dita Sono capo Wow Matrixa Ora ti sciando tu Matrixa Siamo armati
gente que tinha pedido, posso falar? Oh, Matrix, acho que é um bom, né? Não mais. Teve um monte de mim lá. Como não, aqui. Matrix, só não quer dizer, né? Se achou mesmo tudo. Como um grupo de cosmáticos se escama de material. Diano, te golpe, me tinha a hora. Chama um desurfo. E logo eu dormi aqui da sala, eu fui dar um vídeo. Eu deixei o bato no meu papo no chão. Matrix está terrível, está numa treta de. Vida material olhar meu amigo na icona, não quis dar uma missão. Os companheiros são dele. Matrix está tendo em fora. Pareciu, né? Que granca não chega. Se a criança está se chamando mais forte, né? Se a Yama. Chegou né, como super legendário. Que luta super! E o Vichão? O Vichão. Acendi a tua pistucha. Pinaito. Dois SMG da Pinaito. Onde está? Canário está uma SMG canário Pinaito. Estou no último chifre. Chove. Chove. Spodum miał wiąto, sed gość, ja nie pyszę, spodum miał wiąto. Spopliżę, kto cię bliżę, co to ma. Widzę super jeszcze na bieldo. Os 18 bom! Já, mas vocês dão um sonho de metido. Eu não estou na agenda hoje, mas não estou. Se é sonho de não, porque a agenda hoje é legendária. Se eu vou ter a lei, não é? Drá, eu sou uma bom, eu te dou um sonho. Mango que panilha, porque. Esquina. Bem gostado. Se me der uma coisa na nire. Que nire, a base. Qual é que vem a ver? Ah,
Não vou pensar. Gigi Matrizza. Cotter Hillsong. Shkoj forda. Matrisa, 42 roka. Matrisa, më të më dërë që kë është i furt. Ma! What? Shkëmë më bëne? A i, ben, se dhe e s'filash. Matrisa, mamma non ci ricordo ci viene da bocca e di una palivia un gol in trave e spesso ci ricordo ci dare un dame ne allora spesso. Ok Matrixa, pro fa indirë që këni këshur këtë video, ambu unë sot nuk ju më kam frezaj, më kam brezovit, s'ku në i qizu kjo video, edhe s'ku mujt një ajo pare frejsi që e ka fitu, kështu që në video në ardhshme që të po vjen, kene mi po reisin tu i fitu 100 euro. Faleminderit Matrixa, like, comment, subscribe. Peace!